Qysh keni kalu atë moment kur ka ardhë uji? Po në atë moment, faleminderit Zotit, në dytin kat kena hip, kena pas 8 fëmijë aty, kena pas nusët krejt, gratë krejt aty, po prap Allahi dashti na rujti, masi s'kena njerëz të humbum, duhet me thonë bereqat versën se ka edhe ma të vështirë, ka edhe ma vështirë, po na prej anës Zotit e dame kena bo, po damët. Ky kati i parë është krejt, ha? Kati i parë është gjithë. Kati i parë është i gjithë, jo veç i joni, po i tanë i komshive. Nuk është veç i joni këto se nuk është njeri veç për vetveten me fol, po i tanë komshive është po. A ka pas viktima në këtë mahallë këtu? Jo viktima nuk ka pas. Faleminderit Zotit nuk ka pas. E ka ka ardhur uji domethënë kjo pjesa këne apo jo, ky mbrapa? Jo, pjesën që tash ju tregoj pi ka ka ardhur uji. Se atje ka qenë që si të thojë ata, që atje atje a thonë deti, jo ujë, e, po ka qenë deti atje. Ka qenë, jo një... Se fillimi... Çka e du, me këtu të pastru, ha? Të pastru, fillimi i ujit ka ardhë prej ka, e ka na, ka nisën, po na ka urzu ke po. Pikton e inqizoni. Prej në tonë, kjo akon 2 metre naltësi ka pas ujë. Aha, kjo pjesë. Atë ogradën ka kalu ujë, përmi ograda, ajo akon e humbi ograda krejt. E që këto damët që vetë po shifën si çfarë dame ka, po neve nuk ka kush na del zotë si atë. Na veç populli jonë musliman që ato na ndihmofshin se tjetër kush me met. A ka më vizitu dikush jo, a? As kush që të partë ju çka jeni këtu. Të partë ju në këto... A një ankua keni thirrë dikon na? Po kena thirrë, ama ato shkojnë, shkojnë nuk shkojnë te kaurt ose partiski shkojnë. Unë partiski, që mos vije për fenë islame, partiski nuk du me ardhë te une. As një. Një të vije drejt për shqiptar, për fenë islame një të vije. Ndihmoje për Allah, për Zot. E ai çka ndihmon për Zot bujrën e ka rrugën çelë. Ai çka mendon se për interes të vije ka, e nesër për një votë, mos të afrohet as pak, mos të afrohet. S'kina nevojë për asi njerëz. Kina nevojë për njerëz të pastër na. Po qeverisja lokale këtu njerëz të pushtetit këtu që janë. Kina do po një të një nërsin se unë e quhem Rexhë Hotla. Kina njerëz hajduq. Punojnë për parti e Ali Ahmeti çka janë bashkë. Çka janë? Ato janë tradhtar, ato janë hajduq. Edhe ndihmat çka janë tuj dajt, janë tuj dajt me hajdutllëk, edhe i mshefin, i vjedhin. Shesin. Shesin. Ndihmat tona çojnë mësani shesin që tërka. Një zot e di se çka ju bojnë, unë po ju thom për gjithë mahallën po thom, si jo veç për mu, sa që është puna veç për mu, s'ka nevojë me m'ndihmu as mu. Ku të shkojë tanë mahalla edhe unë bashkë me to jam. Ku të shkojë 100 shpi edhe unë bashkë me to 100 shpi. Do t'ishna. Du pastër. Ajo ndim du me kon e pastër. Me njerëz. Hallall. Hallall du me konën, ajo ndim. Po, ama na nuk kina asi ndihma, faleminderit për ju çka kini ardhë sefte që na vizitoni, pe shifni, viktimat e para na që na qenë ka. Se e para shpi, une jam këto, këto shpijat mijet janë. E para shpi, une jam, këto, kjo është e vllavit. E tona masanesha ka orzu mu në natonë dhe ka deportu uj, po. Kon trishtim në atë moment. Deti, deti a kon, une nuk e moj. Si thot? Je kon në shpi këtu? Në shpi kam qenë dytin kat, me thmi, 8 thmi, gratë, krejt aty në dytin katin a kon kina hipën. Ka ajo dhoma, na thonë ka rruga. Atje kina pështu se, thoshmi mos po shembët shpia e na thonë mos po pështojmë. O vlla, po edhe një, e kina lip vetë, Allahi nuk jep dënim kështu. Se e kini lipë? Po e lipim. Si të hecës ashtu pa ftire, pa këtë punt, dhe të dënoje Zoti një ditë, dhe ta pagush atë dënim. Kjo është i dënimi i Allahit. Çka e kina bo na? Po duhet me konë knasht, na njerëz nuk kina, ka njerëz të humbëm, më vjen keq, Allahi xhenetin jau pas të falë atinve. Amen. Po, inshallah Zoti ju ndihmon gjithëve muslimanëve ku janë tek janë e shqiptarëve. Se me met për Maqedonasit bile nuk as unë nuk e kam. Kur ajo Norsi pe thom as s'e kam dasht kurr, po as s'e du ndihmën e atij. Edhe lekt të atij s'i du. Jo, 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 se haram është lek e atij. Se ai ta be për interes. Ta be të bleje. Ose fejen, ose tjetrën, ta be të bleje. Për interes, nuk e du ndihmën e atij. Kaq kisha unë me i thonë, po nuk di. Unë e kam shumë, po s'di çka që thonë. Po te ajo mujtët me pas edhe njeri, të humbëm aty. Po dhe po, alo nuk i keni... Nuk i kina gjetë mujtët me pas edhe njerëz aty, nuk muj me di se çka është. Se ki vend është i jemi gjithë. Po, ajo është e vllavit. U konë bahçe kështu, apo? Po, këtë staklena, speca kjo, apo. Këtë kjo. Po, prap do të me thonë bereqat verësën, masi jena shnosh, po, se po, ma keq ka në fshat. Nuk do të me e kqyrë unë interesin tem, po do të me kqyrë tanë musliman, çka ekzistojnë. Jo veç interesin tem. Kaq kisha me thonë, i përshëndesi gjithëve muslimanëve, veçanarisht këtë ndihmën ju çka na i prutë. Si thirret, Kemi borxh ndaj njëri tjetrit. Si thirret kjo ndihma e juve? Te noni. Te noni, Zoti e bekoftë. Zoti ju ndihmoftë. Allah ju bekoftë. Amin. Edhe inshallah zgatni me me mija vjet brez mas brezi. Kaq kisha. Faleminderit shumë dhe ju Allahu.